بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد صاد إن شاء الله دوت في الله من تيم نري من كتاب التوحيد أشرت باب ما جاء في الرياء تيم سلا فلاترة أسويشش ترانسمتور për rian. Autori Allah më shëroft, këto nuk po sjellë do një vendim. Pra temën, po e sjellë si të pakufizume. Qëfar është për sjellë, ose qëfar është transmituar rrëth rias. A nuk po përmen se cilë është vendimi i rias, apo vendimi i personit i cilë i bën ria. Pa disa djetarë shtu e kanë komentu pëse autori do thot e kalon temën e lirë, pra pa pru vendim të saktumë. Kërse disa djetarë ka thonë që limë është se qëfar është transmitu për argumenteve që të regojnë për kërcënimin ati personi që bënë rial në adhurimet e ti. Dhe që këtë person ka bo, që është da shojnë me poshtë, ka bo shirkë dvogël, edhe vepra tina është asgjësuar. Pastaj, ne që është kemi thonë e maherët, autori, Allah më shëroft këtë liber e ka shkru për me sëqaru të uhidin. Po më nabon e vetë qartë të uhidit. E për i qartësis ose qartësimit të uhidit është që minjoft edhe lojet e shirku që kundështojnë të uhidit. Po në kjo është ajo përstashmëria e temës me libri. Po se e kuptojnë me mirë, me qartë të uhidin e Allahu subhanahu wa taala, atër kur i kuptojnë a gjëra që kundështojnë këtë të uhidit. Po për i shirku të madhë, i shirku të vogël e kështu më radhë. Po gjëra cilat vinë dash apo kundështojnë të uhidin Allahu sfatër. E për tyre është edhe riaj. Cilë është definicioni i rias? Pra shqip e gjeni për kësi më dërshme, ose si syfaqësi, ose si hipokrizi e kështu më ratë. Riaja është emër foljor për foljes ra e jurai. Ose në kuptim tjetër, ose term tjetër të emërit foljor është moraatun. Ria ose mura ato. Kuptimi kësajna, nëse kjo është një mendim i djetarë prej nga ria fjallën ria, ta prej fjallës ra e. E që të thotë se njeri ju me bë një vepër në një formë të caktume, kur të bë një vepër jashtme, bë një vepër që shihet jashtë, e bë një formë të caktume mirë pa ajo formë, e kundështon formën apo veprën cilën e kom brenda. Prandaj nuk shpërblehet për këtë vepër. Nuk shpërblehet, nuk ka sevap te Allah subhanahu taala për këtë vepër. Këtë mendim e ka dhe Ebu Bekr, Allahu mëshiroft. Kurse Hafidh ibn Hajar ka thënë se riaja derivon prej foljes ose prej fjalës arroje, që është shikimi. Po qëllimi i kësaj është që njeriu me shfaq adhurimin e tij me qëllim që me pa njerëz se ai pa kryen atë adhurim. E pastaj tjertë me lavdru për adhurimin që po e kemi. Pa në basti mendimi, pa kuptojmë se realiteti rias është ka ardhë prej shikimit që bëhet me sy. Pra që arabisht shuhet roje. Pa ria ose roje. Pa që është njeriu me bë një vepër, njërë që tjertë me pa që aj po e kryna të vepër. Pa atë adhurim dhe Allahus. Pa vërsisht është namaz, apo është lezimi Kuranit, apo është dhikr. Që përmenë Allah subhanahu taala, apo është sadaka, apo është haqj, apo gjihad, apo do thot me zbatu një urnë në qëfar do qofta e Allah, që e karnu Allah subhanahu taala, apo mu largu pindalesave të Allah subhanahu taala, kështu mërë. Nëse njërën për këtyre vepra, të e bënë për shkak se tjertë me të pa, pa jo me kërku shpërblimin që Allah subhanahu taala ka përgadit për atë vepër në akhirat. Mirë po qëllimi një të është që me të pa tjertë, që je duke kry atë adhurim. Ose në disa rase njëriju e zbukoran adhurimin e ti. Pra e bën atë në njërën më të mirë, që tjertë me pa, e pasaj me lavdru ato, me thurë lavdata për ta, apo ndoshta ka dhe qëllime tjera, që jenë për qëllime e shreft atë zemët. Kënë kjo quhet i rja. Nga se qëllime është që, do thotë, shikimi njerëzve, me rate aj, pra me pa që po e krynat adhurim. Këtu të riaja hyn e ajo që arabisht shuhet suma. Pra që njëri ju me bo një vepër
por me dëgju njerëz që ai po e bën atë veprë. E personi këtill quhet arabisht musammi. Kurse ai që bën ria quhet murai. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot në hadithin që transmetojnë Buhariu dhe Muslimi, man ra'a ra'a Allahu bihi. Ai që bën ria, edhe Allahu do thot kështu veprën e tij e bën si më kon për sy e faqe. Pra nuk ja pranon atë. Wa man sam'a sam'a Allahu bihi. Edhe ai që bën tësmi, pra që bën veprë për me dëgju të tjerë, që ai po e kryen atë veprë, atëherë edhe Allahu subhanahu wa taala bën që ajo veprë, pra mbaron vesh të njerëzve mirë, po nuk ngritet te Allahu subhanahu. Pra Allahu nuk ja pranon atë veprë. Po cili është dallimi mes rias dhe sumas? Po pra, për asaj që tha më lart, e kuptum që riaja është që ti më bë vepra në mënyrë që më të pa të tjerë, që ti po i kryen ato vepra. Po veprat e jashtëmja jote është për hir të Allahut, pra kështu paraqitesh para njerëzve, kurse e mbrëmshme jote është për hir të kujt tjetër. Pa parë se është çu sa mash namaz apo sadaka apo vepra tjetra. Kurse sum'a është ka të bëj me fjalët. Që ti më fol fjalë që e jashtëmja tyre është për hir të Allahut, mirë po me mbrëmshme tonë ti nuk e ke për qëllim Allahut. Se bën për hir të Allahut. Pra suma ka të bëjë ma shumë me vepra. E pëse jo gjithmonë me vepra. Këto përshien leximi Kur'anit, që është thamë dhikri, këshillimi tjerëve, kur ti këshillon tjertë, edhe tjera prej fjalëve. Pra kur ai i cili flet, e bën që në tjertë me dëgju, edhe pasaj me lavdru për ato fjalë që i thotë. Edhe thonë që ai po folë fjalë të mira. Ai po është oratorë. Ai po dinmisaru mirë gjërat. Po është i fortë në debatë. Apo po mon hytbe të mira. Apo kur lexon Kur'an e ka zanin e bukur. Apo kur ai zbukuron zanin e ka për qëllim që tjerë më thonë që me lavdru zanin shumë të mirë, shumë të bukur kur po lexon Kur'an. Këto janë edhe ai i cili mon ligjërata, derse e kështu më radh mirë që njerëz me lavdru. Me thonë që ai po mon derse të mira ose po ka dije. Këto hyn suma. Mirë po këtu gjithashtu hyn edhe kur njeriu e bën një vepër në përgjithësi për vepra të mira. Para se është ajo fjalë apo janë vepra, edhe ato i mshef, edhe i bën për hir të Allahut, mirë, po më vonë ju tregon njerëzve. Më vonë i tregon njerëzve që kjo ka bën një vepër të mirë, edhe ose një vepër të cilën e ka bën fshat. E tregon që kjo është duke e bën atë vepër. Edhe kjo hyn te suma. Pra riaja ka të bëjë me shisën e të pamurit, kurse suma ka të bëjë me shisën e dëgjimit. Edhe riaja, pa syfaqësia, ose hipokrizia, është vërtet një sjellje edhe një moral shumë i nënshmu. Nga se kjo është për sifateve, për cilësive të munafikave. Allahu subhanahu taala thot, wa idha qamu ila salati qamu kusala. Kur ata ngritën mu falë, ngritën me dëmbeli, me përtasi, yura'una an-nas. Vetëm sa për sy të botës, që tjetë mi pa që për falën. Vala jë dhkurun Allah e illa kalila. Tha të Allahën, nuk e përmanin veç se pak. O kjo është ajeti 142 i surës Nisa. E përde i sa, do thot, pastrimi edhe dlirja veprës, prej shirkut, rjas, sumas, është që shkëna me marë më poshtë, kusht për pranimin e asoj vepra, për arsye se, do thot, rjaja edhe shirku, e kundërshtojnë të uhidin ose plosëshmërinë të uhidit, autori po e sjellë këtë temë. Për më dhe të rëgu se, për me realizu të uhidin si shdohet, ti duhet të jesh i pastër në zemrën tanë dhe të pastrësh. Pra mi dlirë veprat e tua për gjitha forma dhe lojeve të shirkut. E ne dim që shirku është shirk i madhë dhe shirk, ose është shirk që bëhet haptazi dhe shirk që bëhet fshehorazi. Për shembull, shirku që bëhet haptazi, që kemi marrë edhe më herët, është ai që bëhet me vepra të jashtme, ndukshme. Kur njeriu për shembull thirr kurban për dikon tjetër përveç Allahut subhanuhu. Apo zotohet në emër dikujt tjetër përveç Allahut subhanuhu. Po veprat që bëhen me të jashtme dhe i shohin të tjerë, i dëgjojnë të tjerë, apo kërkon ndihmë, shpëtim prej dikujt tjetër përveç Allahut subhanuhu. Edhe lloje të tjera për shirkut të madh, selat njerëz ose i shohin ose i dëgjojnë. E lloji i dytë i shirkut është shirku i fshehtë. Po që njerëz nuk e shohin, as nuk e dëgjojnë, as nuk din për të. Nga se ajo është i vendosur në zemër.
Po lloji i parë i shirkut ka të bëjë me veprat e jashtme, kurse ky lloj i dytë, pra lloji i dytë i shirkut ka të bëjë me niyetat, me qëllimet. Po qëllat janë të vendosura në zemrën e njeriut. Kto nuk e din askush tjetër përveç Allahut. Prandaj edhe autori po sjell këtë temë për më na sqaru rrezikshmërinë e rjasë dhe syfaqësisë. Në me herë këna morë lojët shumë të pishirë ku të jashtëm që po. Ibn Kaimi, Allah më shëroft, në nënijën e tina thot, o shirë ku fehëdhërhu, fe shirë ku në dhahiru, dhe lëkis mu lejë se bikabil il gufran. Shirë ku thot, që ti do të vazhdimisht me pas kujdesë dhe mërujt për ti, është dy loje. Loje parë është shirë ku i qartë, pra i shirë ku i dukshëm. Ky lloj thot Allah subhanahu wa taala nuk e fal. Po nëse njeriu nuk vendohet para vdekjes tij nuk e fal Allah. E pastaj e shkron këto, thot wa huwa ittikhadhu an-nidi lir-rahmani ayyan kana min hajrin wa min insan. E kjo është thot që ti më marrni tjetër të barabart me Allahun, me gjithë mëshirshëm. Kush do shoftaj? A është gurri apo është njeri? Pra adhuron ashtu siç adhuron Allah subhanahu wa taala. Yad'uhu wa yarjuhu thumma yakhafuhu. Cilën thot personi e lut shpreson të kaj edhe i friksohet. O jo hibbuhu ke me habbetit dejan. Thot edhe don atë ashtu që shedon dejan, pra është për jamra të Allah s.p.t. Që shedon Allah s.p.t. ale edhe don atë tjetër. Pra adhurimi i idhujve, adhurimi i varëve, i vdekurve, i gurve, i pemve, kështu më rrë, kjo është shirk i jashtëm, ose shirk i dukshëm, që shihet. Kurse rria aja është shirk i fshet. Nga se, që është tham ka të bëj me qëllimet, njetet edhe synimet e njerëzve edhe këto, nuk e din asë kusht tjetër, përveç Allahu subhanahu wa taala. Prandaj riaja kur flasim për rian, ajo duhet të studiohet apo të shqyrtohet nga në dy aspekte. Aspekti i parë është kjo që përmend më herë. Rreth vendimit të rias. Çfarë është riaja? Tham që riaja është shirk i vogël apo sipas disa dietarëve shirk i fshat. Gjasë dietarët kur flasin për shirkun ose ndarjen e shirkut, e bëjnë disa mënyra. Disa thonë është shirk i madh, shirk i vogël. To kemi përmend në fillim të librit kur kemi filluar me shpjeguar këtë libër. A disa thonë është shirk i madh, shirk i vogël apo çështë tham më lart shirk i dukshëm dhe i fshat. E pastaj të shirku i dukshëm, hyn edhe shirku i madh dhe shirku i vogël, e të shirku i fshat gjithashtu hyn edhe shirku i madh dhe shirku i vogël. Gjitha këto ndarje që javojnë dietarët janë sakta. Thjesht do thotë dallojnë në terminologji. Po gjitha tregojnë për të njëjtën gjë. Shaum Ibn al-Qayyim kur flet për shirkun e vogël edhe sjell një shembull për të thotë mithlu yasiri riya. Çysh është për shembull riaja e pakt që e bën njeriu. Kurse kur të flitet për shirkun e fshat, dietar thonë është riaja, ata që e bojnë ndonjë tjetër. Për këtyre fjalët e Ibn al-Qayyimit po kuptojnë se riaja ose shirku i vogël është kur njeriu bën riya pak. Pani syfaqësia pakt. Kjo po na tregon se nëse njeriu bën rrio shumë, atëherë ka mundësi me arrit deri te shirku i madh ose deri te kufri i madh. Po nëse kjo ka të bëjë me bazën, me esencën e islamit, me esencën e fesë. Prandaj nga ky aspekt po kuptojnë se rriaja është dy shkallë. Është rriaja e cila ka të bëjë me shirk të madh, e kjo është ku njeriu me gjitha veprat e tij bën rrio, pra i bën që njerëz të më pa. Po për sy të botës. Asë njëherë me veprat e ti nuk e ka për qëllim Allahun subhanahu taala, ftyrën e Allahut. Mirë po thjesht do thotë ai shfaq veprat e ti, jashtë me mënyrë që me përfitu për muslimanëve, kur është duke jetuar në mesin e tyre, po shtetin islam e siguron jetën e ti, pasurinë e tina, e kështu më radhë. Kjo është riaja munafikove, pra ata që janë munafika, të vonë që bojnë një fakt të madhë. Pra shfaqin islamin e mshefin kufrin, mënyrë që para tjerëve më paraqitë si musliman. E kjo që është thamë është shirkë i madhe, Allah subhanahu taala më lartë e lezumë ajetin kër fletë për munafika, thot, inë lë munafikine, të regon që i bojnë rria, pas taj një ajet tjetër, thot, inë lë munafikine i khadi'un Allah, wa huwa khadi'uhum. Vërtej, thot, munafikët, mundohen me mashtru Allah subhanahu taala. Mirë pa Allah është i mashtron ata. Wa edha kamu i lës salat, i kamu kusala. Kër ngritën për me falë namazin, falën me përtasi. Të thot, ngritën me përtasi. Yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Thot falem vetëm sa për sytë njerëzve, e nuk e përmenën Allah subhanahu taala veç se pak. E ky lloj i rjas e kundërshton tauhidin në thelbin e tij, pra në esencë.
Edhe kjo nuk, kjo lloj rrjos nuk ka mundësi me rrjedh pi besimtarit. Po kjo rrjedh pi munafikut, ai që është do thot munafik i madh, munafik i pastër. Allah po thot për ta ju raunën nës, ata edhe kur të falen bojnë rrjo. Pra e bojnë falen që tjertë mi pa, për sytë e njerëzve. Pa qëllimi është që bojnë rrjo të madhe. Pra shfaqin esencen, bazën e islamit edhe dek të islamit e njerëzit. Pra thonë shahadetin me gjuhë edhe veprat, dek të islamit. Mirë po në vetën e tyre e shefin kufrin edhe dek të kufrit, pra më brëndësin e tyre. E loj i dy të rrjas është rrjaja që qyshe kuptu në kamën si me buru edhe me rrjedh për i besimtarit. Dhe ndodhë në disa veprat, jo në gjitha veprat e ti, po nuk ka mundësi për i besimtarit që me ndodhë rrjare në gjitha veprat e ti. Po në disa veprat e ti, besimtari mundet me bërë rrja. Pra ose bën rrja me një vepër të caktume, ose bën rrja me një pjesë të veprës, jo me gjithë veprën, që shna me pa një shala më poshtë. Po kur njeri jo, me veprën e ti, e ka për qëllim edhe Allahun, po edhe dikon tjetër. Pra synon, e ka për qëllim, e bën jetë edhe Allahun, atë veprën me bëllë për Allahun, edhe për dikon tjetër. E thamë, kjo është shirkë i vogël, apo është shirkë i fshehtë. Edhe kjo shirkë, që është qërru më lartë e kundështon, plotësu shmërin, ose përsusorin e të uhidit obligativ. Allahu subhanahu wa ta'ala thot, inna Allahe la jaghfiru e yushra ke bihi, po jaghfiru me adun e dhali ke limi ishe. Thot, vërtet, Allahu nuk e falë që t'i bëhet shirkë atina, po t'i shëshrohet dikush në adhurim. Përse gjitha me katët që janë nën shirkë, Allahu subhanahu wa ta'ala i falë. E kemi thot që është një mendimi dietarëve që në këta jetë hynë edhe shirkë i vogël apo shirkë i fshatë. Që Allah subhanahu wa ta'ala asë këtë nuk e falë. E pastaj, mos kësajnë e kuptojnë edhe, do thot, aspekti dytë për cilën flasim rreth rrjas, e që është adhurimi që e kryen besimtari dhe cili përzihet me rrja. A pranohet e Allah subhanahu wa ta'ala apo jo? Këj ka disa forma. Këj ka disa forma. E para është që njeriu në qysh në origjinë të veprës, pra e që e nëzit edhe shtyn për me krya të adhurim, në origjinë është muraat, pra me pa të hirtë. Pra për fillimit të veprës dhe në fund e bën për hirtë tjerë, pra që, për vërtet e bën për tjerë, që tjertë me pa. Për shambull dikush ngritet, mu falë, edhe këtë namaz e bën që nuk e bën për hirtë Allah subhanahu taala, mirë po, pra nuk e bën që me kërku shpërblimin e Allah subhanahu taala, mirë po, shpërblimin e kërkon për njerëzve, po që tjertë me pa. Pra ai kur ngritet mu falë, ngritet që tjertë me pa, pra shetë që dikush po shikon të ai, edhe ai ngritet për me falat namaz. Që ai pastaj me lavdru, apo me falë fjallë të mira për të. E këtë pra shirkë, o shirkë i vogël, apo shirkë i fshetë, edhe adhurimi që kryhet, dhe dhe të është i zhvlerësum. Allah subhanahu taala nuk e pranon këtë adhurim. Edhe argument për këtë është hadithi që vjen në këtë temë që do ta marrim inshallah në dersat ashme. Lloji i dytë është që në origjinë njeriu veprën e kryen për hir të Allah subhanahu taala. Po atë në esenc, në thelb e bën për hir të Allah subhanahu taala. Po veprën fillimisht e fillon sinqerisht për Allah subhanahu taala. Mirë po më vonë do thot veprën e tij e shoshron riaja, pra adhurimin e tij e shoshron edhe fillon me pas ria. Po i shfaqet riaja gjatë adhurimit tij. Atër kjo është gjithashtu dy lloje. Nëse vepra është që fundi i saj bazohet, është ndërlidhur me fillimin e saj, vërtet nuk bazohet, edhe nuk është ndërlidhur me fillimin e saj, atër fillimi i veprës është i saktë, kurse fundi i saj është i zhvlerësuar, edhe nuk pranohet te Allahu subhanahu. Për shembull, një njeri i ka 100 euro, don mi dhon sadaka për hir të Allahu subhanahu. I ka përgatitur, i ka dhënë 100 euro, mi dhon sadaka për hir të Allahu subhanahu. Edhe 50 euro i ka dhënë për hir të Allahu subhanahu. Sinqerisht. Kurse 50 tjera i ka dhënë, po më vonë, i ka dhënë me ria. Pra ka vënë si fajsi që me pa tjert. Pra këto 50 euro e para, thejme që ato janë pranume të Allah s.w.t. Pra gjykimi për to që përdej sa i mbo për hir të Allah, atër është vepër e saktë dhe pranohet të Allah s.w.t. Kurse 50 euro të dyte, pjesa dyte sadakas,
do thotë zhvlerësohet dhe nuk pranohet te Allahu subhanahu. Por kjo zakonisht ka të bëjë është ndërlidhur me veprat që janë me pasurinë e njerëzit. Mirë, po gjithashtu hyn edhe vepra tjera që përmendin Ben Xheriri, Allahu mëshiroft. Për shembull, ku njeriu është duke lexuar Kur'an. Por këto fillimi i leximit nuk është i bazuar ose i lidhur i kurzuar me fillimin e veprës. Po fundi i veprës nuk është i kurzuar me fillimin e veprës. Njeriu fillon me lexuar Kur'an ose me bëj dhikr ose me mësu tjert, me shpërndar dijen. Nëse fillim ka pas frikë Allah subhanahu taala, mirë, po më vonë është faq. Do thotë riaja, atëra ajo pjesa prej kur është faq riaja nuk pranohet Allah subhanahu taala. Edhe vepra do të fillimi i veprës. Kështu që ajo ka obligim që edhe një herë më ripërtri në jetën e tij. Edhe një herë më bën jetë prej fillimit për hir të Allahut subhanahu taala. E nëse vepra do thotë është që fundi i saj është i kurzuar me fillimin e saj, pra është i ndërlidhur ngushtë, po bazohet me fillimin e saj, atër kjo pastaj gjithashtu i ka dy gjendje. E para është ku njeriu nuk ndihet rahat kur ti shfaqet riaja. Po nuk gjen prehje. Mirë, po vazhdimisht e kundërshton edhe refuzon këto. Madje edhe urren ato. Kur ti shfaqet riaja, më njëherë pendohet. Edhe refuzon rian, nuk e pranon. Atër kjo rian nuk ndikon fare në veprën e tij. Në adhurime e ti. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë në hadithin që e transmeton Buhariu dhe Muslimi, inna Allahe te gjavëza an ummeti ma haddethet bihi enfusuha, ma lem ta'lem au të te kellem. Allahu subhanahu wa ta'ala ja u ka falë umetit tim mëkatet, cilat i flet shpirti tyne, o mëkatet që i bajnë me, që janë mbrenshme, në shpirtin apo mendjen e tyne. Thotë këto i kanë të falë të umetit. Deri sa nuk veprojnë apo nuk flasin. Pra nëse ti nuk vepron, mirë po refuzon rian, nuk lirohesh, nuk lëshohesh me rian, mirë po refuzon ato, atëherë Allah subhanahu teala nuk të merr llogari për këto, nuk dënon. Pra ta fal këtë mëkat. Për shembull, një njeri është gritur mi fal dy rekate për hir të Allahut subhanahu teala, sinqerisht. Mirë po në rekatën e dytë ka filluar me ndjer rian. Po dikush pe njerëz është duke shikuar. Edhe ka fillu me ndje në vetën e ti që është duke bërë ja, duke përmisu, do thot, duke zbukuru namazin e tina. Mirë po në moment, në ato që asaj merë fillon me refuzuat. Po e ndje si rëndes në krahrojën e tina dhe urejnë ato dhe refuzan. Po pëndohet të Allah, subhanahu taala. Ata kjo kurse si nuk dikon edhe nuk e dëmton ato. Ma kjo, si pa, do thot, këtë mendime kanë krejt djetartë. Ska dalime apo mos pajtime rëdhjetare për këtë çështje. Gjasë vaza e kësaj vepre është për hir të Allahut subhanahu teala. E rja është shfaq më vonë. Edhe kë do thotë po e refuzon ato, edhe po e kthen prapë sinqeritetin. Po e bën veprën për hir të Allahut subhanahu teala. Prapë po kthehet në ihlas, në sinqeritet. Atë kjo sipas pajtush do thotë një zëshmëri se çdo dietarë nuk e dëmton asgjë veprën. Gjendja e dytë e që është do thotë e rreziku më i madh për umetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është njeriu mu qetësu, pra me pranu këtë rja, edhe me ndi qetësim shpirtëror me atë rja, dhe mu kënaqsh me atë rja. Nuk e refuzon ato, nuk ndihet keq pse ju shfaq rjaja. Kjo është për këtë vepër ka është ajo pika e mospajtimit mes dietarëve. Disa prej dietarëve kanë thënë që kjo vepër i azhësohet krejt komplet. Kjo adhurim nuk i pranohet Allah subhanahu taala sigurisht lloji i parë. Nëse këta kanë thonë që fundi i këtij adhurimi është i kurzum apo i ndërlidhur ngushtë, pra i bazuar me fillimin e adhurimit. Prandaj nuk ka mundësi që më pas ndahemi mes tyre. Pra çu është nëse njëri i ngritet dhe falet për hir të Allah subhanahu taala dy rekate, mirë po në rekatet e dytë i shfaqet riaja, gase sheh e vren që një njeri po shikon. Po për e shahë ato duke falë dhe qka, kjo fillon për shamë dhe zgjatë rukun. E bën rukun ma gjatë. Apo do thotë bën të sbih ma shumë. Apo zgjatë lezimin e Koranit, pra qëndronë ka ma shumë. Pra fillon tërhiqet, do thotë me zemra ti anon ka rjaja dhe vazhdan, deri në fund namazit. Atër si pas ti mendimi djetare, kjo namaz i azgjësohet. I zhvlerësohet dhe nuk i pranohet në Allah s.w.t.
nga se fundi i këti namazë është i kurzum apo i ndërlidhur me fillimin e ti, prandaj nuk ka mundësi që ato të ndahen. Nëse zhvlerësohet ose asgjësohet fundi i ti, asgjësohet edhe fillimi i ti. E kapi dietarëve që thonë se njeriu shpërblehet në këtë rast në bazë njete që ka pas. Po atë njete që ka pas për hir të Allahu subhanu ta'ala, i pranohet Allahu subhanu ta'ala. Po në këtë vepër. Prandaj thonë, në esencë, në origjinë, kë njeri këtë adhurim e ka bo për hirtë Allah, s.a. Edhe në pjesë të namazit, ma dhja e ka bo për hirtë Allah, s.a. Prandaj kjo i takon atina. Edhe ja pranon Allah, s.a. në këtë pjesë. Kurse pjesën tjetër, që e ka shtu për dikon tjetër, pa të ka, do thot e ka bo që e ka shtu që tjertë me pa, kjo nuk i pranohet Allah, s.a. Kjo pjesë adhurimit, i asgjësohet. Për shambull, i azgjësot ajo pjesë e rukus që e ka zgjat, apo ajo pjesë e lezimit Kuranit që e ka zgjat. Edhe përve që i zhvlerësot, kjo pjesë e adhurimit, kjo edhe bën mëkat të Allahu subhanahu wa taala. Por këtë rija që ka bo, ka mëkat të Allahu subhanahu wa taala. Nga se ka bo si faqësi, do thotë rija e shirkut vogël, apo shirkut sheft. E shirku ka nevojë mu pendu të Allahu subhanahu wa taala. Po jo, kjo jo vetëm që nuk shpërblehet për atë pjesë. Jo që nuk ka dobi për asoj pjesë e cilën e ka bo për hir dikujt tjetër, që e ka shtu. Mirë po gjithashtu është mëkatar. Edhe do të merret llogaritë Allahu subhanahu wa taala, edhe nëse nuk u pendu, do thotë do dënohet te Allahu subhanahu wa taala, nëse Allahu dëshiron me dënu, apo nëse Allahu subhanahu wa taala e fal. Edhe dietarë thonë që do thotë zakonisht kjo gjendje ka të bëjë me adhurimet e trupit, jo me adhurimet e që kanë bënë me pasurinë e njerëzit. Edhe Imam Ahmedi, gjithashtu i Ibn Xheriri e përkrahin këtë mendim. Po që ajo që asgjësohet është vetëm pjesa që njeriu e ka shtu për hir të njerëzve, pra që e ka bërë për që të jetë më pa. Edhe kështu është transmetuar edhe prej Hasan al-Basriut, edhe të tjerëve pjesë selefët, e Allahu din më smirti. E kemi edhe gjendjen e tretë, kur riaja shfaqet pas përfundimit të adhurimit. Po njeriu ka përfunduar, ka përmbyllur adhurimin e tij, e pasaj i shfaqet riaja. Kjo nuk dikon fare, do thot në adhurimin e tina. Përveç, një ras saktun kër njeriu, që është tham, maheret, e zbulon veprën e ti që e ka bom shet. Apo, kër njeriu, për shambull, bën padritësi me veprën e ti. Qështu, për shambull, ka dhonë sadaka, edhe ja përmen tjetërit. Po i lavdrohet tjetërit që unë të kom dihmu ty. Apo e fynë, ofendon tjetërin, kërë t'ja e pësa dhe ka. Kjo arabisht vëtë udvan, pra armisia ose padrejtësi që ja bën tjetërin. Edhe me katin këtë rast është, do thot, me katin që e ka baj, vjen karshi ose përbal shpërblimit sadakas, edhe asgjësën ato. Po këtu nuk themi që, do thot, taj, ka bo si faqësi në origjinë, mirë po, kërë ja ka përmen, ose kërë është lafdru për atina, do thot, ajo, sadakon që e ka dhoni e asgjësohet. Ose shpërblimi sadakos nuk mbetet Allahu subhanahu. Allahu subhanahu taala në surën Bakara, në ajetin 264 thotë: "Ja ju helledhina amanu, la tubtilu sadakatikum bil manni wal adha." O ju që keni besu, mos i çani dëm. Mos i zhvlerësoni sadakat e juve, limoshat që jepni, duke u përmendur të tjerëve. Që do thotë kom dihmu, apo duke u fyllë dhe duke u ofenduar. Gjithashtu prej, nuk është prej rias nëse njeriu gëzohet kur njerëzit e kuptojnë që kjo e ka bënë një vepër, po është duke e kryer një adhurim apo një vepër. Kjo nuk është prej rias. Nëse qysh thonë kjo ka ndodhur pasi që kjo ka përfunduar apo ka përmbyllur adhurimin e tij. Për shembull, dikush e bën një vepër për hir të Allahut subhanahu teala. Pastaj Allahu subhanahu teala hedh në zemrat e njerëzve pranimin e këti njeriu. Pra njerëz fillojnë me pranu, për shkak se kjo atë veprë ka bërë për hir të Allahut. Pra kjo është kushti. Që veprën e bërë për hir të Allahut subhanahu teala. E pastaj Allahu subhanahu teala në zemrën e tij hedh pranimin e këtij person, në zemrat e njerëzve. E pranojnë pra këtë person edhe fillojnë me lavdru. Pra zemrat e besimtarëve dojnë ato, edhe lavdrojnë për adhurimin që. Edhe ky ndihet i gëzuar, i lumtur me mirësinë edhe mëshirën e Allahut subhanahu teala. Qase Allah ja ka mundsu me kry këtë adhurim për hir të Allahut. Elhamdullah. Allahu kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu. Huwa khairun mimma yajma'un. Thuaj me mirësinë dhe mëshirën e Allahut subhanahu wa taala, kësaj ti gëzohen ata. Po kësaj do të më gëzojnë njeriu.
Kjo është thotë më e mirë se sa ajo pasurie shumë që grumbullojnë ata. Pra nëse njëri e merë këto si një lajnë të mirë dhe i gëzohet, kjo nuk e dëmton adhurimin e tina. Në këtë kuptim është transmituar edhe hadithi për Ebu Dherrit radiallahu anhu, i cili thotë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam soi le ali rrajuli ya'malu al-amala min al-khair yahmaduhu alayhi an-nas. Thotë një njeri e bën një vepër të mirë, po bën vepra të mira të hajrit, e pastaj njerëz fillojnë me lavdru për atë veprë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë tilka ajilu bushra al-mu'min. Kjo është lajmi i gëzueshëm i mirë që Allahu po ja përshpejton besimtarin këtë dunjë. Po pja shpejton. So është mysh dhe për besimtarin se harish, që Allah pja shpejton këton këtë dunja, para se me shku në akhirat, pra me gjithë shpërblimin të Allah. Asma. E këtë hadith e transmiton muslim. Pra në bas, kësaj që e tha më lartë, në të regon Kur'an edhe suneti pejgamberit, sa nësëm që rjaja zgjeson veprën, edhe gjithashto ka kërstim të madhë për atë personi cili ka rja ose bën rja në adhurimin e tina. Allah subhanahu wa taala thot men kana yuridu dunya wa zinataha wa fi ilayhim a'maluhum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ata që me veprat adhurimet e tyre kanë për qëllim dunjan. Edhe bukuritë, stolisjet e dunjas, të mirat e dunjas. Thot ne ja llojmë aty në shpërblimin e plot këtë dunjë. Edhe nuk ju paksohet fare. Mirpo Allah subhanahu wa taala pasaj kjo është thot një temë e cila vjen pas saj që flet për këtë ajet. Allah subhanahu wa taala pasaj kërson në ashpër që dëshkimi për këta njerëz do të jetë xhehenemi. Edhe do t'ja zëson veprat e tyre. Po ashtu ne e dim hadithin që e transmeton Muslimi radiallahu anhu për ata tre persona me cilët fillon të ndizet zjarri i xhehenemit. Po zjarri i xhehenemit është i ndezur, mirë po me ta fillon dëshkimin e zjarrit në xhehenemit. Me këta janë pra ai i cili ka luftuar. Edhe thotë se ka luftuar për hir të Allahut, mirë po Allah e përgjigjeston sa që të ke luftuar për njerëz që njerëz më thonë një trim, ka qenë trim. Tjetri është ai i cili ka kërku dije. Ai thotë Allahut kërku dije për hir të Allahut, mirë po thotë Allahut i ke kërku dije që të jetë më thonë i dishur. A tjetër është i ka dhënë sadaka shumë, po pjesë të madhe të pasurisë tina. E thotë Allahut ka kumbo për hir të tan, mirë po thotë Allahu te ke bë këto që të jetë më thonë ti bujar, fisnik. Edhe hadithe, tekste tjera që flasin edhe e kërcënojnë personin cilin bën rija, janë të shumëta. Gjithashtu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra në tjetër çështje është se nuk është për rijas një ku njeriu gëzohet, po ndihet mirë, pse po kryen adhurime ndaj Allahut subhanahu wa taala. Po ndihet ndin lehtësi dhe gëzim lumturinë në zemrën e tina, që po ka mundësi me adhuru Allahun subhanahu wa taala. Kjo nuk është për rijas. Qase pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, madje kjo është, do thotë shenjë edhe provë për imanin e tina. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë hadithin që e transmeton Imam Ahmedi, edhe Tirmidhiu, edhe është hadith pra sahih, thotë men sarratu hasanatuhu wa sa'atuhu sayi'atuhu, fadhalika al-mu'min. Ata që e gëzojnë veprat e tij të mira. Mirpo gjithashtu e bojnë muni keq veprat e tij të këqija, mëkatet. Po kjo është besimtar. Po besimtari duhet të gëzohet veprave të tij të mira, pa që Allah e ka mësuar me kry adhurime të shumta. Mirpo gjithashtu duhet ndihet keq kur do thot kur i bën mëkat edhe gjunah Allahu subhanahu. Po mbas e kuptum këto si parathënie për rian edhe dispozitën e rias edhe veprat që përzihet me ria, autori pastaj sjell edhe argumente këtë temë. Spari e sjell ajetin që është surën Kahf. Thot wa qawlullahi ta'ala, thot edhe në këtë temë janë fjalët e Allahu subhanahu ta'ala që thot, pra është ajeti i fundit i surës Kahf që shëdim gjithë, kul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Thuajote që unë jam vetëm njeri sikur se ju. Edhe mua më është shpallur, apo se më shpallet që e adhuruar juaj i vetëm është një i adhuruar, për Allahu subhanahu wa ta'ala. Për këto Allahu subhanahu wa ta'ala, po rëndon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që t'ju thot njerëzve, në përgjithësi, që unë jam vetëm njeri sikur se ju. Për Allahu subhanahu wa ta'ala, po e kufizon çështjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ai është njeri, pra është mbrenda njerëzorës. As nuk është Zot që do të adhurohet, as nuk është melek. E pastaj po e konfirmon edhe po e vërteton më shumë këtë njerëzore, po thotë mithlukum, njeri sikur se ju. Po e vërteton edhe më shumë njerëzoren e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ai është njeri sikur se gjithë njerëz të tjerë.
Edhe gjithë të dërguarët e Allah subhanahu teala kanë qenë kështu, pra kanë qenë për njerëzve. Nuk kanë qenë, do thotë, një natyre tjetër. Edhe pse ne e dimë që të dërguarët e Allah janë dy lloje. Po të dërguar prej melekëve edhe të dërguar prej njerëzve. Allah subhanahu teala thotë Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Allahu zgjedh këndon si të dërguar prej melekëve dhe prej njerëzve. Pra të dërguarit prej melekëve janë ata ndërmjetësit mes Allahut edhe të dërguarve prej njerëzve, që kanë natyrën njerëzore. Nga se njerëzit, për natyrën e tyre dopt, nuk kanë pas mundësi që, edhe nuk kanë mundësi që të përballohen me ose takohen me melek, pra të shohin ata në formën që i ka kriju Allahu subhanahu wa taala. Mirë po Allahu subhanahu wa taala mundësinë e tyre ka lënë që mi po me, do thonë të dërguarit për njerëzve, pra që janë për natyrës tyre, për llojit tyre. Për këtë arsye Allahu subhanahu wa taala ka dërguar tek njerëz të dërguar prej njerëzve. Nga se kështu Allahu subhanahu wa taala ka dashur me shfaqja të mëshirën e tij që e ka për robët e tij. Që njerëz mi po të dërguarit që janë prej njerëzve. Po mi kuptu ata, me mësu për i tyre, mu ambientu, mu familiarizu me ta. Nga sa ta e më pilloj tyre, kështu e kuptojnë me mirë se si duhet të adhrohet Allah s.w.t. Sigur të këshin qenë të dërguarit Allah s.w.t. direkt me lekë për njerëzve, atër njerëz ne e dim që nuk mundën mi pa me lekë, edhe gjithashtu do thot nuk mundën me përbalu shikimin e me lekëve, nga se ato janë në një formë tjetër, po që e kundërshton apo dalën për formës të njeriut. Po kur po thot pejgamberi som inna ma ana bashar, un jam vetëm një njeri. Po do më tregu që mund kum takon kujtë për rububijes të Allahut subhanahu teala. As pi uluhijes. Po un kum takon që dikush të më adhuroj vend të Allahut subhanahu teala. Ma drejtu në adhurim në ibadet. Qase kjo i takon vetëm Allahut subhanahu teala vetëm. Po un jam bashar. Jam njeri, rob i robëve të Allahut subhanahu teala. Prandaj këtu ka kundërpërgjigje ndaj atyre të cilët i tejkalon kufit sa i përket hakut pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe lusin ato krahës Allahut subhanahu wa taala. Pa kërkojnë ndihmë prej tij. Krahës Allahut subhanahu wa taala po shpëtim ose të tjerë që e thonë se pejgamberi sa mos krijuar për i dritës. Apo është krijuar për gjërave të tjera kështu më radh. Pejgamberi sa mos krijuar sigurisht pjesa tjetër e bijve të Ademit, sigurisht pjesa tjetër e njerëzve. Pra është krijesë, edhe është njerëz sigurisht pjesa tjetër e njerëzimit. Prandaj këto e shohim atë teprimin që e bën njerëzit, edhe kjo është do thon pi formave më të mëdha dhe më të këqija të kufrit edhe teprimit në pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Po kur ata e lusin ato ose e ngrisin në nivel me Allahun subhanahu wa taala. Po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sigurisht jo. Po mithlukum, njeriu sigurisht jo. Po në çështjet e njerëzve. Po sigurisht njerëz tjerë që i ka puria, edhe unë uritëm ose smuhem ose lodhëm gjatë udhëtimit. Po jam njëri sigur se jo. Gjitha ato simptomat edhe gjëra tjera që i godasin njerëz, godasin edhe mu. Për shembull pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka kap do thotë shqetësimi, brenga pse të tjerë nuk është pikëllu pse të tjerë nuk po besojnë Allahun subhanahu wa taala kështu më radh. Allah thotë kad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Ne e dim se ajo që ata po e thonë ty bën mu mërzit. Po mundi i mërzitshëm. Po fjalë që i ka thonë për pejgamberin sasëm. Ma la tahzan alehim, gjithashtu i ka thonë mos o pikëllo, mos o mërzit për ta. E kështu më radhë. Po pejgamberin sasëm ka pas, është pikëllu, apo do thotë është mërzit, kur njerës e ka po tjerë që po e kundështojnë Allahu subhanahu wa taala, do thotë fejnë Allahu subhanahu wa taala, nuk pa adhrojnë Allahu subhanahu wa taala vetë. Nga se ne e dim që pejgamberin sasëm ja ka doshtë mirë në hajrë njerëzve. Edhe ka, gjithmonë ka dëshru që ata më shpëtu prej zjarë e gjehnemit. Andaj, kër i ka po që ata po ndjekën në rrugën e shkatrimit, për shkak se ka qenë, atë mëshirë atinë edhe mëshuria e tina ka qenë e plot, për në asëm është mërzit, është piklup se ata nuk me ndjekën në rrugën e drejtë. Andaj, për në asëm, Allah subhanahu wa taala sa ka vazhdon për të regon se me qka është dalu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe pjesa tjetër e pejgamberve. Po me qka është dalu për njerëzve, do të është dalu me shpallje, mesazhin që Allah subhanahu wa taala ka zbritur. Gjithashtu me virtyte të larta, me moral të lartë. Edhe që ubudien për të qenë të rabi Allah subhanahu wa taala kanë plusu në formën më të mirë, më të plotë. Prandaj ata kanë qenë njerëz më të plotë sa i përket adhurimit të Allahut subhanahu wa taala. Kanë qenë njerëz që më shumë të kanë pas frikë Allahut subhanahu wa taala, më shumë të kanë pas dhuro Allahut subhanahu wa taala. Kështu që thotë ju ha ileje mu thjesht do thotë më shpallet.
përmes Gjibrilit, sikur se pjesa tjetër pejgamberëve. Pa jem që unë ndaloj për juve, unë jem që mi dërguar Allah të më vjen shpallja, kaq. Ska dalim tjetër. Prandaj çdo gjë me cilën ka ardhur pejgamberi sa më shumë është prej shpalljes, pavarësisht është Kurani apo Sunet. E shpallja gjithsesi në gjuhën arabe do thotë el ilamu bi suratin wa khafa. Me shpall diçka me shpejtësi dhe në fshatësi. Allah subhanahu taala kur flet për Zekrijan thotë fa kharaja ala qaumihi min al mihrab fa auha ilayhim an sabbihu bukratan wa ashiya. Sot Allah doli prej mihrabit, pra vendi ku ka dhuruar Allah subhanahu taala. Edhe auha ilehim, pa ja bërë atyre me shej, është fjala, ja ka bërë me shej, me dorës, kështë të mëra, që ta madhrojnë Allahun në mëngjesën në mbrëmje. Kurse në terminologjinë fetare, është, pra shpal, vahij, është ilamullah bishar, që Allah subhanahu taala ka shpal një të dërguari fen, ose shëriate. Pra kjo është ai dallimi mes pejgamberit sa sonë dhe mes neve. Edhe, do thot mes pejgamberëve tjerë të dërguar. Pra ata Allah subhanahu taala ka dallu vetëm me shpallje. Pastaj Allah vazhdon thot inma ilahukum ilahun wahid. Ajo që më shpallet mua është se i adhuruar juaj është vetëm një i adhuruar. Pra këto Allah subhanahu taala po e kufizon këtë fjali. Inma tregon kufizim. Pra sikur po thot këtu ma ilahukum illa ilahun wahid. I adhuruar juaj është vetëm një i adhuruar, s'ka tjetër. Ajo është Allah subhanahu taala, nga se fjala illa do thot i adhuruar, ma'budun bi haq, i adhuruar me dëvërtet, meritor, që e meritan adhurimet. E kjo është Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra ndaj përderi sa Allahu subhanahu wa ta'ala është i adhuruar i vetëm, pra që e meritan adhurimin, atër nuk takon ty, ose nuk jo takon juve, që mi shushru diçka këti të adhuruar i meritor, mi a shushru dhe dikën tjetër në adhurimin ta. Gas adhurimi do tjetë i pasër, pra është haq e drejt e pasër që i takon atina. Për këtë arsye Allah subhanahu taala vazhdon ajetin. Ai thot: "Faman kana yarju liqa'a rabbih faly'amal 'amalan salihan wa la yushrik bi 'ibadatihi rabbih." Bi 'ibadati rabbih ahad. Ai që shpreson takimin me Zotin e tij, atë le të bëjë vepra të mira. Edhe mos në adhurimin e tij ose adhurimin e Zotit të tij, adhurimin që kushton Zoti i tij mos ia shoshoj askën. Pra ajeti që thamë është në surën Kaf ajeti fundit, ajeti 110. Po përderi se Allah subhanahu taala është i adhuruar i vetëm meritor, atëherë po e kuptojnë se çdo gjë tjetër që adhurohet përveç Allah subhanahu taala është i adhuruar me të kotën. Allah subhanahu taala këtë shëron shumë mirë. Në Kur'an thotë dhalika bi anna Allaha huwa al-haq. Kjo nga se Allah subhanahu taala është i vërtetë. Po i vetëm i cili meriton adhurim. Wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Dhe se çdo gjë që lutin e adhurojnë me tinë është e kotë. Për dhe që lutet dhe adhurohen vetë Allah subhanahu taala është e kotë. Prandaj këtu po e kuptojnë se esenca e shpalljes të pejgamberit sa son. Esenca e fesë të pejgamberit sa son, pra thelbi me cilën ka ardhur pejgamberi sa son dhe ka filluar davetin e tij na është tauhid. Po i ka thirrë njerëz në tauhid, ai ka paralajmëruar pishikut. Madje jo vetëm pejgamberi sa son, mirë po gjithë të dërguarit e tjerë. Pejt parit, pra pej Nuhit alayhissalam. A drejtë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam kështu e kanë filluar davetin e thirrjen aty. Pa kanë fillu me tauhid, edhe kanë refuzuar, pa i kanë paralajmëruar njerëz pe shikut. Po gjithashtu këtu kemi kundërpërgjigje ndaj atyre në këtë kohë, aty grupi që kanë dalë, kanë thonë se pejgamberët kanë ardhur me realizu hakimien në tokë, po tauhidin hakimie, jo tauhidin në përgjithësi. To fjallë janë fjallë të kota, po nuk janë fjallë vërtetë. Nga se gjithë të dërguarit kanë ardhur që me realizu ubudien, pra adhurimin ndaj Allahut subhanahu taala. Që adhurimi i gjithë adhurimit i kushtohet vetëm Allahut subhanahu taala vetëm, me gjitha llojet e tij. Prandaj Allah subhanahu taala thotë: "Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wa yastanibu at-taghut." Sot vërtet të çdo umat kemi dërguar një, kemi nisë një të dërguar. Edhe çdo njeri pitë të dërguar e ka filluar thirrën e ka thonë: "Adhuroni Allahun subhanahu taala, pra vetëm Allahun dhe largohuni prej tagutave." Pe atyre që adhurohen krahës Allahu subhanahu taala. Gjithashtu thot wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an. Wa la tushriku bihi shay'an. Adhuroni vetëm Allahun dhe mos i shoqëroni asgjë atij në adhurim. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'bud. Sot nuk kemi dërguar më herët donjë të dërguar para te. Vetëse i kemi shpallë atina se
Nuk ka të adhuruar me të drejtë, përveç meje. Dhe vetëm mua me adhuroni. Po kjo është ajo me cilën kanë ardhur gjithë të dërguar. E pasaj këtu hynë edhe gjitha çështjet tjera të fesë. E prej sajnë është edhe hakimia. Mirë po që hakimia të bëhet, pra bazë, bi cilën ndërtohet të uhidi, apo feja Allah, subhanahu wa taala, kjo është një gjë e kotë. Nga se kjo, për kësaj kuptohet se ne duhet të neglizhojmë, apo të braktisim fare të uhidin Allah, subhanahu wa taala. Jo mos të i kushtojmë që rëndësi fare, shirkut, po mos të kthejmë fare kohën ka shirkut dhe llojit të ti. Gjithashtu, kjo ne e një kuptim tjetër, shumë të keqë, pejgamberi të Allah, subhanahu wa taala, pas kanë ardhur që me lyp, me kërku pushtetin, po me kërku me konë udhëheqësa, edhe prisat popull. E kjo nuk është e vërtetë. Madje atyre ju ka ofru pushteti dhe udhëheqësia e popullit tyre, mirë po nuk e kanë pranuar. Ka se thirrja atyre ka qenë që njerëz t'i kthejnë Allah, subhanahu wa taala, me adhurim, pra ta njësojnë Allah, subhanahu wa taala, vetëm me adhurim. Prandaj, këtu kur po thotë Allahu fe men kana yarju liqa'a rabbih, kush e shpreson takimin me Zotin e tij. Pra këto dietarët e kanë dhënë dy kuptime tjetër. Yarju thot e kërkon ose e shpreson takimin me Zotin e tij. Po shpreson edhe din se do të takohet me Zotin. Kurse disa dietarë kanë thonë i friksohet takimit me Zotin e tij. Për shkak të veprave më katë fshikë. Sa Said ibn Jubair Allahu mëshiroft thot pra këto transmeton fitina ibn Abi Hatime men kana yakhsha al-ba'th fi al-akhirah. Kuptimi i jetës është ai që i friksohet ringjalljes në jetën e ardhme. Sidoqoftë sipas dy kuptime është se qëllimi me takimin është këto takimi veçantë. Nga se takimi është dy lloje. Po takimi me Zotin është dy lloje, është takimi përgjithshëm që i përfshin çdo njeri, por çdo njeri do të takohet me Allahun subhanahu teala. Allah thot ja yuhel insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. O ti njeri, pra Allah subhanahu teala i drejtohet llojit njerëzor. Ti duke u kthyt te Zoti yt. Po kadih vjen duke u mundu. Po dikush i cili është duke rrugëtu edhe duke përjetu mundime dhe lodhje në udhëtimin e tij. Kjo i vjen kadih. Po kthehesh te Zoti yt me lodhje me mundime, edhe do ta takosh atë. Po gjithsesi kimi me taku Zotin. Allah subhanahu teala. Po që shkarë në jetin e gjashtë surës në Shikak. Pasaj Allah subhanahu wa taala po të regonë se njerës të doanë dy loje. Fa emma men utje kitabehu bi aminihi, fe sofe ju hasëbu hejsabin e sirë, ati që i jepit libri, ndore në djastina, ajtë du të ketë logarit lehtë të Allah subhanahu wa taala. Pasaj ata tjerë do thotë, fa emma men utje kitabehu vara e dhahri, atyre që i jepit libri në basë shpine, do të kenë dënimi prej Allah subhanahu wa taala, që është vazhdojnë ajete. Takimi dytë është i veçantë vetëm për besimtarët. E kjo është takimi me cilin do thot ata do të përjetojnë kënaqësi. Pra Allah subhanahu taala do të jetë i kënaqur me ta. Edhe ata do të jenë kënaqur me Allah subhanahu taala kur të takojnë dhe ta shohin Allah subhanahu taala. Prandaj disa dietarë kanë thonë se ky ajet në veten e saj përfshin edhe përmban se besimtarët kanë vepruar Allah subhanahu taala. Gjasë nëse ti e takon, atëherë kimë pa Allah subhanahu taala. Po kimë taku është takimi veçantë, me cilin kimë ndjek kënaqësi dhe Allah do të jetë i kënaqur me ty. Atër kjo është, do thot takim i veçantë dhe që, ku do të shosh Allahun subhanahu wa taala. Këtë mendim e ka Shejhul Islam Ibn Taymija, e cili thot se qëllimi me këtë ajet është se kur besimtar do të shohin Allahun subhanahu wa taala në ditën e kiametit, dhe do të kënaqen me shikimin e tina. Edhe kjo thot është kënaqësia më e madhe që jep aty. Më e madhe se gjitha kënaqësi tjera që i përjetojnë xhenet. Prandaj thot emma liqa'u faqad fassarahu ta'ifatun min as-salafi wal khalafi bima yatadammanu al-mu'ayanata wal-mushahada ba'da as-suluki was-sayr. Po takimi që përmend këtë ajet, një pjesë e dietare pejë selefit, pa pi muslimanëve të tashëm, po edhe të moshëm, kanë thënë se kjo e përfshin, do thot shikimin e Allahut subhanahu teala. Pra me pa Allahun subhanahu teala me sytë tu. Pas, po kjo kështu kuptohet takimi, pra pasi që e ka kaluar një rrugë të gat. Pra ke ndjek një rrugë të gat, ke mu taku me Allahun subhanahu teala. Ata thotë se ata kanë thënë qalu inna liqa'a Allahi yataḍamman ru'yatahu subhanahu wa ta'ala. Takimi me Allahun e ka përfshin veten e tina kuptimin që kemë me pa Allahun subhanahu wa ta'ala. Pastaj shehul Islami këtu sjell edhe argumente të tjera. Mirë po, do thotë ne nuk po zgjasim në këtë çështje. Mirë po Allah subhanahu wa ta'ala thot fel'amel amelen salihan. Ai që shpreson këtë takim me Zotin e tij. Po këto po sjell pjesën fe, fel'amel. E kjo është si lidhës
për kushtin ose të kushzuarën. Po fillimisht po thot ai që shpreson, po si kusht, ai që dëshiron edhe shpreson që ku mund të takojë Allah, me Allah subhanahu. Atë le të bëj vepra të mira. Po Allah subhanahu po turdhon në mënyrë që me të zuti, me të orientuar çka më vepru. Po nëse ti dëshiron me taku Allah subhanahu me këtë takim, po që ai më kanë kënaqur me ty, do ti më kanë kënaqur me Allah kur të shato. Po me taku Allah subhanahu në mënyrë që me arrit kënaqësinë e tij atë bëj vepra të mira. Kjo është kushti. Këtu vjen e kushzuara. Bë vepra të mira. Al-amel salih, çka është vepra e mirë? Vepra e mirë është ajo që bëhet halis ose sawab. Po që është bëhet sinqerisht dhe është e saktë korrekte. Kjo është ajo pjesa e jetës me cilën dëshmohet për temën. Çka do thotë vepra që është halis, pra sinqert e pastër për Allah subhanahu teala, është vepra me cilën ki për qëllim vetëm fytyrën e Allah subhanahu teala. Pra me pa Allah subhanahu teala kur ta takosh. Argument për këto është hadithi që pejgamberi sa son ka thonë innamal a'malu binniyat. Vërtet veprat janë vetëm sipas njetëve. Pra nëse ki për qëllim me pa Allah subhanahu teala, duke qenë i kënaqur me të, me shikimin e Allah subhanahu teala, atë kjo vepër ka më të bëjë dobitë. Se ki këtë sinqeritet në zemrën tonë. Po që veprën tonë ta pastrosh, ta bësh të sinqert, të pastër. Prej rias, prej syfaqësisë, prej sumas që përmendëm më lart, edhe pe gjitha llojet shirku të mëdha të vogël. Po gjithashtu kush tjetër i për më kon vepra pranumës edhe më kon savab, po më kon vepra mirë, po më kon vepra sakt. E kjo është nëse vepro bëhet sipas shariatit të Allahut subhanahu teala. Pra sipas fesë edhe rrugës të cilën ka qenë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Argument për këtë janë fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thonë men amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Ai që bën një vepër që nuk ka bazë në fen ton, ai refuzohet. Po vepra për më kon e sakt edhe pranuar, duhet jetë e pasër prej bidate, prej gjërave të shpikura, prisive, edhe prej bestytnive. Për këtë arsye, djetarët nga thonë se, të dy hadithe jenë peshore të veprave. Po hadithi parë është peshore e veprave të mbrenshme, që veprat janë vetëm si pas njëtëve, kurse hadithi dytë është peshore e veprave të jashtme. Po ja, i bënë ato si pas sunetit, për i gamirës asama, po i bënë me bidate. Kështu që nëse mungon kushti i parë, vepra zgjësohet. Nga se këtë njëti, hinë të shirku. Por nuk e bën për hitë Allahut, hinë të shirku. Ke bën shirkë të vogël apo shirkë të fshehtë. Nëse mungon kushti i dytë, atëherë vepra bëhet llogaritë për bidateve. Po pi vepra pi gjërave të shpikura, që janë prisive në fenë Allahut subhanahu teala. Pi gjërave që kundërshtojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe këtë mënyrë ajo refuzohet edhe do thotë asgjësohet. A një atë i sjetër për jemësëm ka thonë, men ahde dhe fi emri në hadha ma lejse min hu fe urat, aj që shpik në fin tonë, diçka që sësh prej sajë refuzote, Allah. Po patje të vepra për me kanë më logarit salje e mirë, me cilën ti do të arrisë shpërblim në Allah, takimin me ta, me kanë i knashën, në shikimin e Allah, subhanët, dhe aj me kanë i knashën me ty, është që mi plosu këto dy kushte. Allah subhanahu wa ta'ala në surën Mulk thot el-ladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amela. Allah është ai i cili ka kriju jetën e vdekjen, mënyrë që vërtet vdekjen edhe jetën mënyrë që juve me ju sprovu, pra me ju vë në provë, cili për juve po bën vepra më të mira. Fadal ibn Iadi, Allah më sheroft kur e ka komentuar këtë ajet, ka thon ahsanu amalan akhlasahu wa aswabahu. Ai i cili bën vepra më të sinqerta dhe më të sakta. E kanë pyet çka ka kuptimi me kon vepra më sinqert edhe më sakt? Thot akhlasuhu an yakuna khalisan li wajhillah. Akhlasuhu me kon vepra e sinqert, po që tjetë e pasër, ti kushtohet sinqerisht vetëm Allahut subhanahu teala. Wa sawabuhu an yakuna sawaban ala sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Po më sakt ose tjetë vepra sakt korrekt është që tjetë sipas sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Fa innal amala idha kana khalisan lem yakun sawaban lem yuqbal. Nga se vepra do nëse bëhet me sinqeritet, mirë, po nuk është sakt, nuk pranohet Allahu subhanahu. Wa idha kana sawaban wa lem yakun khalisan lem yuqbal. Nëse është sipas sunetit, mirë, po nuk ka sinqeritet, prap nuk pranohet. Wa inna ma yuqbalu idha kana khalisan sawaban. Mirë, po pranohet vetëm atëherë kur ka këto dy kushte. Është sinqerisht për Allahun, edhe është korrekt e sakt sipas sunetit pejgamberit sallallahu alaihi. Allahu po thot wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan. Po pa ndalën. Prapë edhe kjo ndaljes me Allah subhanahu teala është si ulzim për ty. Mos i bësh shirk Allah subhanahu teala, nëse dëshiron që me taku Allah subhanahu teala.
Në adhurimin tonë që ja kushton Zotit, mos i shosh askën. Pas, mos bët rja si faqësi, as mos bët të smjek, pra mos e bëve i prën që tjertë me të lafdru. E kështu më ratë. Këto, përshohem që Allah, subhanahu wa ta'ala, pra, po e veçan adhurimin, i batetin ndaj ti. Pra, i badet i rabihi, adhurimin e Zotit tina, kërë kryn, mos e shoshoj askën. Nga se, që është ma lartë, kjo adhurim është hak i pasër që i takon vetëm Allah, subhanahu. Për këtë arsye, djetarë të përmenë se Allah subhanahu teala po e përmen emrin e tina, Rabb, adhurimin e Zotit ti. Për me tërgu arsyen pse, dohet që ti në adhurimin që akushtan Allah subhanahu teala, ti esh i sinqert, pa ta vësht pasër vetëm për. Nga sa është Zotit jetë, pa është Zotit jetë të cilët ka kryu ty. Edhe as kush nuk ka qenë ortak me Allah subhanahu teala kur të ka kryu ty. O nuk ka bashkëpunu Allah subhanahu wa taala me askën gjatë krijimit tonë. E përderi sa, do në Allah subhanahu wa taala nuk ka ortak në krijimin tonë, atëherë do ti e ke obligim që adhurimin, ibadetin tonë, t'ja drejtosh atij ose t'ja kushtosh atij vetëm. Për këtë arsye nuk po thotë Allah subhanahu wa taala këto la yushrik bi ibadatillah. Në adhurimin ndaj Allahut mos i shoshaj askën. Mi po përmend Zotin, po emrin Rabb, Zot, emrin e tij në Rabb. Për më treguar arsyen. Që është ka ardhë në jetin të dërë surën Bekara, në jetin istëni, ja juhën nasu, budu, rabbekum, u ledhi, khalëkakum, u ledhine min kablikum, leallekum të tëkum. O ju njerëz, adhurani Zotin e juaj, i cili ju kryoj juve ata që ishin para jush. Nyshe, tjeni për atyre që keni frikë Allahën, së përnë, prorruani për të kësio. Për këtë arsujem në lkaimi, thot, ej, kema ennehu ilahun wahidun, la ilahe siwa. Pra, thot, qëllimi këtë jetë është për, ashtu që ishë Allah, së përnë, tala është, një ilah, pra nuk ka të adhuruar tjetër përveç tij. Fe kedhali ke jem bëgi e të në të kune lë ibadet u lehu wahdehu la shriken. Thot kështu duhet tjetër dhe adhurimi vetëm për të. Aj nuk ka ortak, s'ko shok, është i vetëm i cili meriton adhurim. Fe kem ma të farrë dhe bil ilahijeti, je gjibu e një farrë dhe bil ju mbëdi. Pra është thot ashtu që Allah subhanahu taala është dëvequ me ilahijen, pa që i vetëm i meriton adhurimi, pa ashtu duhet veqohet edhe me ubudije, pra me adhurimet ibadetet tonë. Fel amelu salihu hu el khalisu min el ria. Pra ndaj thot, vepra e mirë është ajo që prapi përmen këto dy kushte. Ajo që është e pasër, e dlirë për e rias, për e sifashtis, el muqajje do bisunne. Mirë po që është gjithashtu dhe të kushzume me sunetin e pejgamberit. Pra është e lidhur me sunetin e pejgamberit. Gjithashtu to kemi edhe një dobi tjetër në këta jetë, që Allah subhanahu teala thot, mus në adhurimin ndaj Zotit ti mos t'ja shëshoj ehaden, askënd. Kjo ehaden ka arë në trajtën e pashuar edhe ka arë në kontekstin e ndalesis. Pra ndaj kjo të regon për gjithsim. Pra askënd nuk lejohet që ti t'ja shëshosh Allahu subhanahu ta'ala në adhurim. Pra Allah nuk e pranon këto. Parësisht t'ja shëshon një melek, për i melekve që në afer Allah subhanahu ta'ala, apo për melekve tjerë, apo një të dërguar një pejgamber, apo një evlija, për i besimtarët mirë dhe devotshëm. Gjithashtu nuk pranon që mi ja shëshu Allah subhanahu teala dikon në adhurim figurëve, pi drojve, pi gjenve, edhe pi tjerëve, pi njerëzve. Prandaj këtu kemi kundër përgjigje ndaj atyre që thonë se shirku kufizohet vetëm në adhurimin e idhujve. Pra shirku llogaritet vetëm ku njerëzit i adhurojnë idhujt, statujat. Mirë po nëse ti afrohesh te Allahu subhanahu teala dhe kërkon vesile te Allahu subhanahu teala përmes evlijave, robërit e tij devotshëm e kështu me radhë, kjo nuk është shirku dhe nuk është sigurisht adhurimi i idhujve. Prandaj ata thonë se ne, mushrikët e parë, kanë kërkuar frymë të Allahu subhanahu teala për ndërmjetësim përmes idhujve. Kurse ne po kërkojmë ndërmjetësim të Allahu subhanahu teala për njerëzve të devotshëm. Prandaj nuk bën me boks, më thonë se është i njëjti shirk. Por Allahu subhanahu teala këtu po i kundërshton. Wala yushriku bi ibadati ahadan. Ose është shëshrojnë adhurimin e tij ndaj Zotit askën. Po para se çka është ai? Po nuk ka sharrim më të qartë se sa kjo. Po, fillimisht e pam që ajeti po fillon që pejgamberi son po distancohet, po shfaqsohet. Po do të njëm njerëz sikur se ju. Po nuk um takon as rububia, as uluhia, pra as adhurimi, as nuk kam kompetenca të Zotit, as nuk um takon adhurimi. A pse e dinë që pejgamberi son son është njeriu, pe njerëz që është më afër Allahut subhanahu teala. Po nuk ka njerëz që ka pozitë më të lartë te Allahu subhanahu teala sesa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirpo megjithatë po distancohet pejgamberi son, po tregon që ati nuk i takon asgjë. Për rububies as për uluhies. Edhe në fond po fundon ajeti ahadën. Po përdoj i sopë e nërësëm është
thjesht një njeri cilë, aj, me cilën u dalua shpallja, atëherë mos ia shoqëroni Allah subhanahu wa taala askën në adhurim. Madje edhe as njeriu i cili është më afër Allah subhanahu wa taala në nivelin më të lartë ose pozitën më të lartë të Allah subhanahu wa taala, që është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pra, kjo që kanë argumentuar ato është e kotë. Po ky ajet i kundërshton ato. Ajeti është i përgjithshëm, i përfshin çdo kënd që adhurohet përveç Allah subhanahu wa taala. Po pavarësisht është gjin apo njeri apo melek apo pejgamber apo njeri i devotshëm pe evliave, kushdo qoftë. Allah subhanahu wa taala nuk e pranon që mi shoshu ati dikon apo diçka në adhurim kushdo qoftë. Edhe nuk ka dallim mes evliave apo mes idhujve apo mes varreve, tyrbeve kështu më radh. Këtë i përfshin kjo ajet e Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu në këtë ajet ka argument për dy shahadetet. Pra la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Edhe gjithashtu kjo ajet po na tregon se Allahu subhanahu wa taala ja ka vënë obligim, ka vënë detyrë pejgamberit sa thonë që më nën njoftu ne dhe më nën mësu tauhidin uluhia. Qase nga se tauhidin rububia nuk e ka mohu askush, se ka kundërshtuar askush pe jo besimtar, as pe mushrik. Don gjatë gjithë historisë kanë qenë të paktë ata që kanë mohu rububin. Po problemi te mushrikët e gjitha kohërave, gjitha gjeneratave ka qenë tauhidi uluhia. Po kjo është ai shkaku pse ata i kanë përgjithësuar apo si kanë besuar pejgamberat Allah subhanahu. Madje ai kanë luftuar pejgamberin Allah subhanahu. Po ashtu ajeti po na tregon se edhe riaja quhet shirk, edhe hyn te llojet e shirkut. Ajeti gjithashtu po na tregon se për besimet në Allahun subhanahu taala në ditën e fundit është që ti mos më shoshua ti askën në adhurim. Po kjo është për besimin në Allahun edhe në ditën e fundit. Pandaj në fund do të përmend se këtë ajet e kupton edhe përfiton prej tina. Po vetëm ai i cili bën dallim duana dallimin e plot mes tauhidit rububia dhe tauhidit uluhia. Po ai që ai i cili nuk din me vë dallim mes tauhidit rububia dhe uluhia, ai nuk e kupton këtë ajet. As përfiton prej tina. Prandaj kur e kuptojnë mirë këtë ajet, atëherë e shohim se në çka kanë kaluar shumica njerëzve. Po shumica njerëzve ose janë taguta, cilët i kundërvijen Allahu subhanahu teala në rububien dhe uluhien e tina. Pra ose i ka thonë vetës që është Zot, edhe vazhdojnë disa betyre mi thonë që vetës që është Zot, ose i thonë vetës që është ilah, pra që e meritan adhurim i rreqë Allah subhanahu teala. Pra ose janë taguta që vetën e, do thot, me vetë vetën e tyre i kundërvijen Allahu subhanahu teala në rububien dhe uluhien e tina, ose janë taguta që i thrasin tjert për me adhuruar në vend të Allahut subhanahu teala. Pra i thrasin tjert që këta me adhuru krahës Allahu subhanahu teala. Apo pjesa tjetër e njerëzve janë që janë mushrik. Pa që adhurojnë Allahu subhanahu teala, pa ja drejtojnë i lloj të adhurimit diku tjetër përveç Allahu subhanahu teala. Apo pjesa tjetër janë që ju besojnë këtyre njerëzve, i ndjekin edhe i pasojnë ata. Një pjesë tjetër e njerëzve janë dyshim me dyshje. Nuk e din, nuk e kupton se cila është ajo gjëja që ja ka shpallur e ka zbritur Allahu subhanahu teala pejgamberit sa. Pra nuk e kupton tauhidin. Pa nuk e din a është tauhidi e vërtetë apo jo. Apo shirku ndoshta është e vërtetë. Po nuk bën dallim mes fesë pejgamberit sa sa dhe fesë të krishterëve. Apo do thot pjesa më e madhe njerëzve janë ata që janë ignorant, të padijshëm. Cilët nuk kanë dyshim mirë, po besojnë se shirku është feja, me cilën ka ardhur gjithë pejgamberët, apo me cilën ti afrohesh te Allahu subhanahu teala. Kjo është gjë ose gjënia në cilën ka ndrosh shumica e njerëzve të thjesht, njerëzve të rëndom, masave të përgjithshme. Për shkak të ignorancës tyne, apo për shkak se ata i ndjekin dhe i pasojnë paraardhësit e tyne, baballarët e tyne. Pra kjo tregon se sa feja e pastër e Allahut subhanahu teala për tauhidin, vërtet është në gurbet, po është i hujt mesin e njerëzve. Po këto e shohim se si u harrua ajo dija dhe feja me cilën ka ardhur pejgamberi te Allahu subhanahu teala. Pra dëshmi për këtë ajete, për këtë temë, është se riaja është prej shirkut, edhe hyn, do thotë në ndalesën që ku përmend shirkun. Gjithashtu, pra në këtë ajet ka dobi që ose argument që njeriu do të atakojë Allahun subhanahu teala. Madje çu thon disa dietar kanë thënë se kjo tregon se ose vërteton e pohon që njeriu do të tashë Allahun subhanahu teala. Po besimtari do të tashë Allahun subhanahu teala me sytë e tij. Edhe gjithashtu dobi tjetër është që përmendëm më lart se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është thjesht njeri, edhe nuk e meriton adhurimin, nga se
Allah subhanahu wa taala po akufizon gjendjen e tij që është brenda besërisë, po brenda njerëzores. Ashtu qysh po akufizon uluhien që është i takon vetëm Allahut subhanahu wa taala. Po uluhia i takon vetëm Allahut subhanahu wa taala. Kurse besëria pra njerëzore është i takon pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E pastaj autori i sjell edhe dy hadithe tjera që flasin për këtë temë, inshallah për këto do të vazhdojmë dersën e ardhshëm. Allahu alem, sallallahu alaihi wa sallam, Muhammedu ala alihi wa sahbihi wa sallam.